Dosja 21 janari do të hetohet nga Prokuroria e Posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar. Gjykata e lartë vendosi të pranoj rekursin e paraqitur nga Raymond Anika, Eveja e Alex Nikës, një nga katër protestuesit e vrarë më 21 janar 2011 në sheshin përpara kryeministrisë dhe po ashtu të detyroi Prokurorinë e Posaçme që të regjistrojë procedimin penal mbi bazën e kallëzimit të saj. Gjykata e lartë vendosi që çështja 21 janarit i kaloi për hetim prokurorisë së posaçme. Kolegji penal i gjykatës së lartë, pasi dëgjoi relatimet dhe duke mbajtur parasysh vendimin e Strasburgut të vitit 2023, lidhur me zgjidhjen efektive, vendosi ndryshimin e vendimit të gjykatës së apelit, ndryshimin e vendimit të gjykatës së shkallës së parë dhe urdhëroi SPAK të regjistrojë hetimet për çështjen e 21 janarit. Gjykata e lartë urdhëron prokurorinë e posaçme të regjistroj kallëzimin penal të familjes së Alex Nikës, njëri prej protestuesve të vrarë në bulevardin Dëshmorët e Kombit. Gjykata e lartë e quajti jo të drejtë vendimin e SPAK për të mos regjistruar kallëzim penal të bërë nga familja Alex Nikës. Gjyqtarët argumentuan se SPAK duhet të regjistronte procedimin dhe duhet të kishte kthyer përgjigje nëse kemi elemente vepres penale apo jo. Seanca u përfshi nga debate mes gjyqtarit Sokol Binaj dhe prokurorit të posaçëm Alfred Shehu, ky i fundit kërkoi nga trupa gjykuese të rrezonte rekursin. Bashkëshorti Alex Nikës, pas vendimit të gjykatës së lartë, tha se shpreson për drejtësi nga SPAK. E drejta gjithmonë fiton. Kjo keni kallëzuar? Gjithë zinxhirin që është nga Sali Berisha dhe deri te më i vogël. A besoj që SPAK do të ketë një hetim të thelluar? Besoj, edhe dua ta besoj, sepse SPAK është krijuar për të hetuar më të fuqishmit. Besoj se do të vazhdoj. Ndërsa avokati i familjes së Nikaj, Dajet Beqiri, deklaron se do të dorëzojë në SPAK audiokasetën e 21 janarit, që më herët prokuroria e posaçme nuk e kishte marrë parasysh për ta shqyrtuar si provë. Ne tani do ta dorëzojmë patjetër në SPAK. Menjëherë do thirremi dhe do dorëzojmë në SPAK. Në gjykatën e lartë ishin të pranishëm edhe xhaxhaja Alex Nikës, Mark Nika, Eveja Raymond Anika, si dhe dy vëllezrit e Hekuran Dedës, i vrarë po në protestën e 21 janarit të vitit 2011.